trajtohet nëse kjo ndodhi gjatë kongresit, apo ndodhi pas saj, kreto që u thanë pas kësaj ngjarje, do i flasim në këtë blok me një panel ftuarish. I pashmangshëm të diskutojmë Arlin Satiku, mirë se vjen. Faleminderit shumë. Mirë se gjeta. Ari nga Radio Klan Kosova FM, edhe ky natyrisht i pashmangshëm të diskutim që lidhet edhe me sportin. Faleminderit Ari shumë, por sidomos edhe me këto provokimet Kosovë-Serbi në një komunikim të drejtë për drejtë, i tanë Shaka Hoxha është më një dhe kënaqësi të kemi në program. Ju përshëndes. Faleminderit shumë. Arlin, në fakt, si ndodhi gjithçka? Se ka paqartësi, pash një reagim të avokatit Arenit Koci, i cili tha se ka pasur një komunikim me Agim Ademin, sipas Ademit ka ndodhur pas kongresit, cila është e vërteta? Unë është çudita me reagimin e avokatit Arenit Koci, sepse ai është avokat jurist, e din se si shkojnë këto punë, nuk është e vërteta e përgjithshme ajo çfarë thot Agim Ademi, por e vërteta është me fakte ajo çfarë ka ndodhur. Realisht një ditë para kongresit, presidenti i Federatës së Futbollit të Kosovës Agim Ademi tregoi flamurin që kishte vendosur UEFA në Beograd, dhe këtu për mendimin tim nuk ka asgjë të keqe. Duhet të jesh krenar që është flamuri jot atje, por flamuri i Kosovës ka qenë në secilin kongres prej se Kosova është pranuar në UEFA dhe në FIFA nga viti 2016. Pra nuk është risi. Në secilin kongres dhe ajo është vendosur nga UEFA, nuk e ka quar flamurin e Kosovës Agim Ademi atje. Dhe për mendimin tim s'ka bërë asgjë të keqe që e ka tregu flamurin. Qa ka të keqe, për shembull më fotografu ai i Zvicrës apo i... Po ata nuk fotografuan. Se ndodhi në Beograd, a? Po, ishte normalisht simbolika që ndodhi në Beograd dhe atyre nuk do t'i pëlqente, por kjo për mendimin tim është si provokim për ta. Ata e marrin si provokim. Pra ju thoni se Agim Ademi provokoi Serbët dhe për këtë arsye pastaj ndodhen gjëra tjera. Për mendimin tim, unë thash s'ka asgjë të keqe, por për ta është provokim. Dhe normalisht që ata nuk do të rrinin duar kryq dhe të prisnin çfarë do të ndodhë nesër në Kongres, por në mëngjes të nesër në orën 8 mëngjesit e kanë largu flamurin e Kosovës dhe huliganët serbë. Ludimeve, le ta ludojmë pak. Mendoni se do të ndodhte një gjë e tillë, po mos të shpërndajë fotografia paraprake e kryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës? Unë mendoj që nuk do të ndodhte një gjë e tillë. Po të përmbyllej krejt kongresit, pastaj po ta publikonte fotografinë plan flamurit të Kosovës, dhe flamuri i Kosovës do të ishte i barabartë me gjitha shtetet tjera të UEFA-s gjatë kongresit, sepse kjo ishte më e rëndësishmja. Sepse punimeve të kongresit flamuri i Kosovës nuk ishte aty. Nuk ishte në kongres. Po ata po deklarojnë që ishte, Arlen. Po nuk ishte më në kongres, ma kemi... Pse po thu nuk ishte? Sepse u djetë. Jo, kongresi... Veç kongresi i UEFA-s është mbajtur mbi 4 orë. Qartësohet lutem edhe punën e flamurat. I gjithë ka qenë transmetuar në web faqen zyrtare të UEFA-s. Dhe pak gazetarë në Kosovë, apo pak njerëz kanë hyrë me pa atë kongres, për mbi 4 orë e kam shikuar të gjithin. Dhe s'ka qenë aty flamuri? Flamuri i Kosovës ka qenë fillim. Para se të futeshin delegatët të gjitha shteteve pjesëmarrëse dhe mysafirët e ftuar të UEFA-s aty, sepse ka pasur edhe legjenda të futbollit, ka qenë Luis Figo, ka qenë plot figurat të futbollit të pranishëm në Beograd. Dhe tash pastaj kur ka fillu kongresi, atëherë është largu. Dhe ju thoni se e nënshtroi FSF-ja në këtë rast edhe UEFA-n? Çfarë është më tragjikja është që Federata e Futbollit të Serbisë mori kompetenca më tepër se sa UEFA. Pikërisht ashtu bjen, sepse në shtëpinë e tyre na heqin flamurin. Në mëngjesin e ditës së djeshme, Federata e Futbollit të Serbisë reagoi, tha kërkojmë falje për qytetarët e Serbisë që ka ndodhur ky provokim, ky gabim i organizatorëve. Ne e kemi larguar flamurin dhe flamuri nuk qëndroi më. Dhe që është më tragjikja, flamuri i cili ishte i pranishëm në kongres, zyrtarisht ishte vendosur nga UEFA, u dëgj nga huliganët e Crvena Zvezdës. Deljes, po, Delje. Delje është grupi që mban emrin e Mirë, Shaka Hoxha në fakt nëse qëndron kështu siç na thot Arlindi që natyrisht e ka përcjell këtë gjithë punimet që janë bërë për 4 orë për të parë dhe natyrisht çka ndodh aty, kujt i vjet faj këtu në fakt se megjithatë edhe Federata e Futbollit të Kosovës ka përgjegjësi kur nuk arrin që deri në fund ta çej pra një punë të kryer, se fundja u dëgj flamurin në sy të tyre. E para herë duhet të sqaroj gjë. E nisë programin duke thënë që ishte provokim, nuk ishte provokim, po ishte ofendim. Ofendimi dhe provokimi janë dy gjëra krejtësisht ndryshme. Ti mund provokosh mua dhe unë kam mënyrën time të sjelljes që mund të jetë edhe me edukat, edhe me elegancë, kurse ofendimi nuk mund të presë do të asnjë lloj edukate, se tim ke ofenduar mundet. Dhe morën se kaq nuk kanë ku të ofendojnë. Ajo që dua të them unë tjetër është fakti që nuk mund të quhet dot në asnjë rast provokim që një zyrtar i një institucionit të Kosovës të dali bën një fotografi me flamurin e vet. Se tani kjo është po arrit deri këtu tani bi që duhet me marrë çeftes flamurin. Flamuri është i popullit që ai përfaqëson dhe i institucioneve që ai përfaqëson, kështu që do ta nxjerrësh, nuk është se ti ke provokuar duke dhënë fotografi me flamurin tënd. Nuk e mendoj këtë gjë. Unë mendoj që në rastin kur
një institucion, një përfaqësues i institucionit të Kosovës, apo të Shqipërisë, apo i Gjermanisë, apo i Spanjës, konstaton që dikush heq flamurin e tij nga vendi ku ai është duke përfaqësuar vendin e tij, duhet të shohë ti që aty, ai nuk ka çfarë të bëjë se Federata e Kosovës apo e Shqipërisë nuk është do gjy me gura tani të zihen me njerëzit. Mbase do duhet të reagonte Federata e Futbollit të Kosovës, zotri Shako, se si mund të përfaqësos shti vendin pa simbolet tuaja brenda një mbledhje, brenda një kongres të UEFA-s. Mbase do duhet të braktisej krejt ky kongres. Po them pra, nuk e di a dëgjoj mirë? Tani dëgjoni mirë, po. Ai duhet përfaqësuesi i Shqipërisë dhe i Kosovës duhet çohen do të ikin. Kaq. Nuk kanë çfarë të bëjnë më shumë se kaq. Po çfarë i mbajti brenda përfaqësuesin e Kosovës edhe atë të Shqipërisë? Po interesat që kanë për të pasur raporte sa më pozitive me slavizmin që komandon UEFA-n, se pak më parë u tha që si ka mundësi që Pra po flirtojmë me slavizmin në këtë formë? Do ma lesh ta marroj i fjali, po patë qef ta marroj, mirë, po s'pate, pa tjetër. Nuk jam në emision, nuk jam studio, jam këtu, kështu që po deshe ma le ta marroj një. Pa tjetër, zotri Shako. Falenderit shumë që ta marroj, falenderoj shumë që do ma lesh ta marroj fjali. Po të them, mendimin tim. Mendimi më shumë i thjeshtë. Ta njerëzit kanë influencë mbi UEFA-n, sepse UEFA momentalisht komandohet nga slavët. UEFA është një institucion i cili ka presidentin sloven, sekretarin e përgjithshëm e ka Lakić, ish sekretari i Federatës Serbe të Futbollit, unë nga stadiumi i Beogradit kur luajti Shqipëria me Serbinë, ka ndeshja e tmerrit, kam dalë nga stadiumi me makinën aty, ai na ka nxjerrë, se nuk dishim dot nga stadiumi. Unë me gjithë 2 fotograf, ku kam marrë ndeshje, edhe një kameraman. Kemi ikur në panik të plot nga stadiumi me makinën e sekretarit të Federatës, që aktualisht është sekretari i përgjithshëm i UEFA-s. Pra në këtë gjendje ka përfunduar UEFA që nuk ka më asnjë perëndimor, as danez, as suedez, as gjerman, po janë e kanë marrë pjesë e slavizmit kontrollin. Dhe po ta vësh re, kjo gjë është lehtësisht e bëshme për Federatën Serbe të Futbollit, sepse numri 2 i UEFA-s është ish sekretari i Federatës Serbe të Futbollit. Kështu që prandaj ata kanë kontrollin kaq të madh. Çështja është se ata mund të bëjnë çfarë duan, edhe ata kanë mendimin e tyre. Unë nuk jam dakord me mendimin e tyre, por nuk është se kanë një rëndësi të madhe që jam dakord unë apo drejtuesit e Federatës Kosovës apo Shqipërisë. Federata e Shqipërisë dhe Federata e Kosovës ka detyrën morale për vendin që përfaqësojnë, sa të nuk kanë shku që ka ftuar ditën e shoku vet. Kanë shku si përfaqësues të Shqipërisë dhe të Kosovës. Ata nëse shohin ofendimin e simboleve të Kosovës, duke i hequr ato, duhet të çohen dhe thonë nuk jemi dakord, ju vazhdoni mbledhjen, se UEFA do funksionojë edhe pa ne, një mbledhje, një kongres. Edhe të çohen të ikin. Unë mendoj personalisht që Federata e Kosovës as nuk duhet ta bënte udhëtimin në Beograd. Përderisa ata nuk e njohin fare, se kongresi do bëjë edhe pa praninë e Kosovës, pa e kanë atë nostalgjinë dhe qefin e vjetër që kanë pas. Mos e kishte marrë malli me shku në Beograd. Pra, e bën nga qefi? Urdhëro? Ngjes që po ju ndërpres, por e bën nga qefi nostalgjie thua? Nuk përndryshe nuk do të. Ai motiv sepse pse për çfarë duhet që të jetë prezente Federata e Kosovës? Një nga 52 vota, çfarë lidhje si ishte Kosova? Se pak herë kanë thënë që mungojnë anëtarë të ndryshëm të federatëve, unë personalisht do thosha, po më s'po shkojmë në Beograd të radhë. Problemi më i madh është që ne po provojmë të krijojmë raporte pozitive me këta njerëz që sa herë që na afrojnë afër, janë agresiv ndaj nesh, në të gjitha versionet. Se unë nuk e kam pikën e time të referimit. Ata tre huliganë që djegën një flamur për jashtë, sa ajo mund ndodhi edhe në Prishtinë, mund ndodhi edhe në Tiranë me flamurin atyre. Unë mendoj që du të kemi respekt për çdo simbol të çdo vendi, cili do që jetë ai. E qartë, por zotri Hoxha, po. Neve na intereson të dim pikërisht sepse ju thatë se federatat tona po aludojnë dhe normalisht se po aludojnë, jo, po një farë forme po flirtojnë dhe normalisht se si gazetar bëhem jashtëzakonisht kurioz të di se çfarë interesa janë ato që federatat tona i lejojnë tua në përkëmbin flamurin dhe të mos tërhiqen nga një kongres i tillë. Këto janë interesa personale të individëve, janë interesa shumë të vogla, që ne trujmë raporte të mira, që mos na mërziten këta, se ju ngel atri, se jemi kështu, se budalli që kanë këto, realisht janë thjesht interesa personale. Nuk kanë futbolli i Kosovës nuk fiton asgjë futbolli i Kosovës që Kosova që drejtuesit e Federatës së Kosovës të jenë domosdoshmërisht një nga kongreset e shumta që bën UEFA.
S'kan realisht s'kan as i vlerë për të, as i gjë. Si t'jenë, si mos jenë, një lloj është. Çfarë dyshimi, Mirë, as i gjë. por megjithatë Shaka Hoxha, përgjithësia të duhet të binde mbi UEFA-n që në fund të fundit ta shoh Serbin nga afër se si është, se edhe të tërhiqemi vazhdimisht nuk më duket që është një zgjidhje e dur kjo, sikur t'ja lëm në dorë Serbisë të vendosa na e djeg fjamurin apo jo, apo na pranon apo na pranon, a? Më fal, po sapo ta thash në fillim që ish sekretari i Federatës Serbe është sekretari i përgjithshëm i UEFA. Çfarë ai një serbi dia shpjegojmë se si është Serbia. Jo. Ai e komandojnë serbët atë punë. E qartë. Se ti bëjmë kësaj gjës. Nuk e ndryshojmë të gjë. Prezent në Prishtinë, është taku në zyret e Federatës së Futbollit të Kosovës. Por unë do ta marr Presidentin Agim Ademi. Pra, nuk është sekretari i përgjithshëm, siç po thotë Shako, por është kryetar i federatave ndërkombëtare në UEFA. Pra, kryetari i kombëtare. Po, i kombëtar është serb. Është serb. Okej, e qartë, por dua ta marr nga një kënd tjetër me Arin krejt këtë veprim. Mbase Ari a mund ta konsiderojmë edhe potezë të mirë të zotri Ademit vetë faktin se shfaqi një fotografi e cila pastaj e shfaqi edhe shovinizmin serb me krejt veprime tjera, do të thotë Serbia përmes atij veprimi e tregoi veten se çfarë pozicionin ka ndaj Kosovës dhe krejt erdh si pasojë një fotografi, mbase Agim Ademi ka bërë mirë që e ka postuar atë fotografi. Sepse ky është rezultati. Mirë ka bërë, shumë mirë ka bërë, sigurisht që ka bërë shumë mirë. Pse çfarë keq ka me dal me flamurin tënd? Asgjë. Çështja është do të bëjmë pikë referi. O njerëz, ne nuk duhet merremi me 3 rrugaç rrugë që djegin një flamur. Ne duhet merremi me institucionet. Tani institucioni i Kosovës është ulë tavolina dhe i kanë thonë, flamurin o vlla, nuk do ta heqë. Pse? Federata e Kosovës e Serbisë bën një deklaratë publike është e pabesueshme si mundet dhe Shqipëria të ketë raport me këtë, do t'i mbajë Shqipërinë në qëllim shumë agresiv. Serbisë thotë, ju kërkoj falje popullit tim serb që për ca minuta ishte flamuri i Kosovës këtu. Dhe tani e korrigjum gabimin e hoqën flamurin e Kosovës. Dhe Shqipëria duhet që të bëjë not proteste. Kosova do të bëjë not proteste për këto ofendim që i bëhen simbolet veta. Nuk është çështja se ai Bovaki ai bën zbendin popullit vet. Por ne jemi detyruar me bëj zbendin popullit ton, jo popullit serb. E qartë. Ari, ti si e shikon? Po, fillimisht nëse zgaboj, zoti kolegu ka qenë komentator në ndeshjen e famshme Është flamuri më i vdekur në botë. Që pak sa në Beograd ka ndodhur një farë ndryshimi, tash nuk kanë averzion ndaj flamurit të shqiptar, po të Kosovës. Për fat keq kron averzion ndaj flamurit ton kemi edhe ne, apo kanë edhe leadershipi jon. E njohim na situata kur në të kaluarën flamuri i kombëtarës së Kosovës, mas pari që quhet kombëtari, që tash do të folë edhe për atë, kur ngritën në palestra, në përasi, fishkëllohe, etj, nuk njeh nga kryeministri jon aktual etj. Unë mendoj që në fakt kjo djegje e flamurit të Kosovës që ka ndodhur në Beograd ju ka arrit një kontraefekt atyre që e mohojnë shtetësinë e Kosovës, sepse ai flamuri i Kosovës që nga dita e djeshme është edhe më i dashur për kosovar. S'po them që ja ka lënë flamurit kombëtar, por edhe kjo është një flamur i kombëve. Duhet të sharu një stanë e jona, ne gazetarët, ne ose shumica gazetarë Kosovës, hezitojme ose nuk themi kombëtarja Kosovës, edhe thoi reprezentacioni Kosovës që është gabim total, sepse ne si Kosovë bëjmë gara në ligën e kombeve. Ne si Kosovë synojmë të jemi në kombe të bashkuara. Prandaj edhe ky ekip i futbollit që e përfaqëson Kosovën është kombëtare Kosovës. Është kombëtare politike, kombëtare shtetërore, kombëtare kushtetuese, kombëtare etike, kombëtare historike, etj. Prandaj, mu në fakt, kështu adem pak me ironi, po thëmë, po vjen mirë që u djegë flamuri i Kosovës, sepse kemi fillu tash, na ta pranojmë flamurin e Kosovës, që njerë quajshim si logo e detergjentave. E qartë. Po, shumë mirë ka bërë që e ka shfaqur presidenti Agim Ademi, por është hipokrizi, është edhe tradhti kombëtare, nëse të nesër mund ta heqin atë flamur dhe ti nuk e mbron dhe nuk e ngrit zërin. Dhe pastaj nëse mendon që jemi në shekullin 19, dhe mundosh me rajt popullin, me thonë që gjatë gjithë mbledhjes, gjatë gjithë kongresit ka qenë flamuri i Kosovës aty, pra ju thoni se nuk ka qenë. Kujt po i shet Torrana o zotri? Ti atëherë po gënjen publikisht. Jo vetëm unë që po e them, e tha dhe Komiteti Olimpik i Kosovës, që është institucioni më i lartë sportiv në Kosovë, që federata jonë gënjeu. Tha edhe Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, që flamuri i Kosovës nuk ishte prezent gjatë kongresit në UEFA. Ndërsa Federata e Futbollit të Kosovës po thotë që ishte prezent. Po kjo çështje kombëtare, pse ky polarizim? Lutem, kjo është hipokrizi. Nëse ti një ditë para kongresit të UEFA se shfaq dhe krenosh me flamurin e Kosovës në Beograd, dhe nesër mund ta heqin,
dhe nuk bën zë, atëherë kjo është... Po mbase Qa ka më të rëndësishëm se Flamuri, tregom ti, si përfaqësuesi i shtetit të Kosovës, qa ka më të rëndësishëm se Flamuri? A nuk e mendon se kjo ka mund të jetë një fint, të themi ashtu? Çfarë fidi kur del i thot popullit në njoftimin zyrtar të federatës që gjithçka ka shkuar Okej, pra ju thoni se kjo tregon që nuk ka qenë e tillë. Që ky postim tregon se ka qenë e tillë sepse siç e tha edhe Shako ka interesat personale për vota, për çfarë bëdi ka thënë edhe sekretari i Federatës së Futbollit të Kosovës deri ka qenë. Flamuri është krem edhe ka thënë që Presidenti Agim Ademi, në letrën e cila u publikua para disa javësh, ka thënë që Presidenti Agim Ademi rreshtohet me shtetet e cilat nuk e njohin pavarësinë e Kosovës për interesat e tij. Edhe kjo po del ashtu të jetë. Unë mendoj që është aludimi zotrit Hodaj. Nëse të ishet Flamuri, nëse të itesh qa ka të më Arlen, ne kemi 24 shtete tjera të Evropës e kanë Flamuri, vetëm ti se ke. Arlen, ne kemi marrë pjesë Ama djegja Flamuri duhet me po që shqipteri huliganët në për stadiume. Qështu duhet me po, edhe unë e besoj që UEFA ka me dënu, pajtona, o dasht me pos një reagim, ndashta dhe nuk është dasht, ndashta du me bo pak ma politik, më speqitat foto pak ma vunë, qëre, unë e di që ka njerët që ajo e nëzore ka pak me Sërbin. Më jasë qaru njerëzve që nuk e ka që Agim Ademi në Beograd Flamurin në Kosovës. Unë e ka që Fadil Vokri kër e ka antarësu Kosovën në UEFA. Në momenti kër është antarësu Kosova në UEFA, e ka për detyrim. Fadil Vokri është Ismail Qemali. Si kur çdo shtetit tjera. Fadil Vokri është Ismail Qemali i Sabolitini. Nuk ka Agim Ademi, ato të dina qërë. Por, unë e menoj që ne e kemi një debat më rëndshëm. Pse Flamuri i Republikës e Kosovës vetëm kur na sulmojnë sërbët e djegin, na bojna ka shumë zhurëm. Na nësi kujtohet në një kohë u djeg këto, të ne, edhe kryeministri aktual ka thënë që kjo nuk është Flamuri jon, e. Prandaj, mu po më duket diçka pozitiv, adem fat në fatkeqësi që ne me embrace për simbolet tona. Kosova është shtet i shekullit 21 fakt. Edhe është shtet i cili i ka lënë ato kufit kombëtar. Of course që Flamuri nacional kombëtar i shqiptarëve midis huliganëve serbë na bën kur çdo me Kosovës në ndeshjen Angli-Serbi në kampionatin evropian dhe e penalizuar. Dhe e ke bërë Shqiponia. Atë u penalizova dhe u përjashtova. Po mbase edhe këtu kishte të drejtë Agim Ademi ti shfaqte simbolet tona, më fal Ari. Mbase pikërisht u nis prej kësaj që ke bërë ti, për arsye të Agim Ademi. Ka bërë Shashiri më herët. Përfundoj, sepse edhe ai shfaqi simbolet e vendit vet. Është president shumë i rrezikshëm. Edhe në kampionatin evropian, nëse e bën Shqiponën përjashtovesh, nëse e tregon Flamurin e Kosovës në Beograd, ta heqin Flamurin. Sakt. Presidenti më rrezikshëm se ky nuk e di ekziston. Okej. Mirë, por a ka pasur edhe të dy rastet njëjtë, e ki të drejtë. Po, qërë, dje unë e ku fol për gjendja në veri ku ka shpërthy një bombë. Edhe Veton Elshani, në zavendës drejtori i policisë, tha që gjendja është okej, mirë, po, ka eksplodu një do bomba, po standardet në veri të sigurisë janë pak ma ndryshën se Kosovë. Andaj edhe ne këtë Flamuri në Beograd edhe qëndrimi saj djegja, du të me po pak ma ndryshe. Edhe pse i bjen që ne po bojna lajka, që së ti, por unë me në UEFA zgje 4 orë që ka zgjat, në pikën e fundit të rendit të ditës, ka qenë të tjera, çështje tjera që mund të ngritet nga gjithë delegatët e UEFA-s, eftoi secilin presidenti Çeferin që të ngritet, as nuk u ngritet. Kjo është po. Dhe zotri Shako, e po ndalim në këtë pikë, pra tregoj se mund të ngrisni një pikë ekstra të gjithë pjesëmarrësit të atij kongresi dhe sipas zotri Sadiku që është këtu në studio tha, as Duka e as Federata e Futbollit të Kosovës nuk patën dëshirën apo më mirë themi guximin, vullnetin që ta marrë një iniciativë ta adresojnë pikërisht problemin e fundit. Por ta burra do të ishin ngrit në këmbë, nuk do të ishin prit fundin më burr, do të ishin ngrit në këmbë, ne nuk jemi dakord me këtë veprim që boni ju, në mënyrë paqësore, ne protestojmë duke u larguar. Kaq, do të çoheshin largoshin. Po ata sot që po flasin ne, dëgjoj aty që thoni s'ka bëu akoma si deklaratë UEFA. Por ne s'kena bëu vetëm më burr. Ore ta bëj kjo Federata e Kosovës, mos e Federata Serbe, më rregull është. Ka dalë me deklaratë ku thotë, i kërkoj falje popullit tim që u lëndua që pa Flamurin e Kosovës tu, se ne nuk e njohim Kosovën. Tani, këta burrat, mirë që kanë hongër dje pilaf edhe plaskavica në Beograd, në rregull, boj mirë. Këtë darka që ka qenë me serbët, edhe shumë mirë, sepse në fund fare, ka shku këta ke shtëpi aty dhe i kanë mikprit dhe shumë mirë që kanë bo. Unë nuk kam asnjë mendim negativ që në fund fare këta njerëzit t'jenë dhe publikisht, ashtu si që janë miq në për restorantet dhe në për
barat e Evropës kur bëjnë evente, të jenë miqe dhe publikisht, nuk ka asnjë problem, raport, sepse sa më të mira raportet, aq më mirë është. Dhe kur jemi te Se ne miqësia, këtë qëllim kemi që ta njohin. Ne qëllimi kryesor që të njohin edhe pavarësinë e Kosovës. Tani ata kanë njohur miqësinë me agimin, por nuk njohin pavarësinë e Kosovës. Tani për hir të miqësive personale, pse s'bën një deklaratë mos se serbët e kanë bërë. Këta pse s'e bëjnë? Tani ata kush do të nxjerrin në burr. Thjesht duhet bëjnë një deklaratë. Edhe do ja thonë zëdhënësit ta bëjnë, se as do ulen ta shkruajnë vet. Po mua më vjen keq më shumë pse nuk shkruan një rresht kur sepse ishte flamuri, si ishte flamuri do gjen, unë e di që do gjen një gënjeshtër, mund shpikën një fotografi sikur ishte flamuri, po unë po themi që ore deklarata e Federatës Serbe është i kërkoj falje popullit tim që për pak minuta ishte flamuri i Kosovës dhe ne korrigjuam me Hoxhën. Ky është kulmi i ofendimit, edhe më fal. I keni fjalën provokim, se është ofendim. po, këtu ke të drejtë plotësisht, zotri Shako. A ishte provokim për sërbët, shfaqja e flamurit nga... Absolutisht jo. Po, sepse ishte organizimi, nuk ishte organizimi Agim Ademit në fund ditës, ishte organizimi UEFA-s. Por, zotri Shako, dua të pyes diçka, sepse Shkarazi e prek edhe mitësinë dhe more shembull se si ajo do duhet të ndikonte. Por realisht ky skandal apo provokim i fundit apo ofendim siç e adresuat ju, mendoni se i dëmton gjasat për organizimin e Europianit U21 i cili do të mbahet në vitin 2027? Këtu ja shtojmë edhe presionin e tifozave kuqezi i cili nuk po shfaqet në media atë sa realisht po ndodh në tribuna. Jam thënë gjithmonë, asnjë motiv nuk është i vlefshëm që Shqipëria dhe Serbia të bëjnë një event së bashku. Nuk ekziston një motiv konkret i vlefshëm. Në çdo moment që jep, në çdo okazion që serbët kanë për të na treguar urrëti që kanë ndaj nesh dhe pa aftësi për të organizuar një event, se ata janë pa aftë për bërë një event. Nuk ishin të aftë që në një sallë kongresesh të bërë një kongres. Po vëre një flamur se nuk ndodh gjë. Vëre flamurin. E ka gjithë bota. Ti je në çdo event, janë serbët prezent me Kosovën, një të gjithë, ku është flamuri i Kosovës. Pse do ta ish aty? Pra ata nuk janë të aftë të bëjnë një gjë të tillë. Nuk janë të aftë të bëjnë një organizim të tillë. Nuk e bëjnë dot këtë organizim. Zotri Shako, kjo do të jetë edhe pyetja ime e fundit, ju pak a shumë e cekët Shkarazi, por edhe një herë ta rikujtojmë si do duhet të vepronin, apo si do të vepronit ju në atë moment, zotri Shako? Thjesht fare, të them një fjali thjesht që ky është ofendim i simboleve të shtetit tim. Ky është pjesa e Kosovës dhe pjesa shqiptare, ky është ofendim i simboleve të shtetit tim vlla tjetër, administrativisht jashtë, dhe të dy vende janë realisht që duhet që realisht të çohen në këmbë, thonë, neve nuk mund të qëndrojmë në një sallë ku nuk jemi të barabartë. Është sallë e pabarazisë, jo sallë e barazisë. Barazia quhet që ne jemi të barabartë kur kemi të gjithë të njëjtat kushte. Nuk mund të dot që Armenia dhe Turqia, pavarësisht raporteve, një lloj siç ka Kosova me Serbinë, ti jenë afër të ketë secili flamurin e vet, edhe unë mos ta kem flamurin e vet. Një lloj si Gibraltari që ka raporte jo të mira me Spanjën, të ketë flamurin e vet, Gibraltari ka e Kosova se ka. Po pse se ka Kosova? Sepse se Kosova nuk ka dikënd që t'i dali zot vendit vet. E qartë, zotri Shako, shumë faleminderit për krejt opinionin tuaj, gjithashtu kërkoj mirë kuptim për interferencat e ndryshme, kjo është Kosova Today, kemi një tempo sa të fuqishme. Ishte kënaqësi të kemi. Zotri Arlend, do doja të di edhe prej jush si do duhet të reagonim realisht. Dhe në fakt çdo faktin këtu që nëse ky serbi ka kaq shumë pushtet brenda UEFA-s, edhe Duka nuk qëndron kaq me pushtetin aty. Normalisht. Madje është më i madh besoj. I UEFA-s. Që pse nuk ishin reagim as nga nëse duam ta interpretojmë për njerëzit që okay, Serbia e paska në dorë UEFA-n, nëse ka Duka një pozitë më lart se ky po i bie që ne kemi ne shqiptarët në dorë. Ti je zoti i shtëpisë edhe se mbron ti si zoti i shtëpisë. E vërtet. Mund të marr dikush tjetër me ta mbrojt. Kjo është një pikë interesante, Arlend. Ti je kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës dhe atë flamur që është faqe nuk e poston as në faqen e Federatës, as në profilin e tij zyrtar, po ja u dërgon disa mercenarëve të mediumeve në Kosovë dhe shfaqen ata dhe bëhet e madhe. I kemi kolegë me gjitha. Pse s'ekziston ajo fotografi apo ajo video në faqen e Federatës së Futbollit apo në faqen e tij zyrtari? Sepse unë kisha qenë krenar, pse jo, më fotografuar. Mirë, por unë do të merresha kesh nuk i bëj. Po nëse don me marr merita që dikush tjetër e ka bo atë farë pune, që shiko rezultatin tash fund.
e bone flamurin, ta hoqën të nesërmën. Cili është rezultati i kësaj? Rezultatet Nëse do të ti mbetet e qëtë flamurin e Kosovës në Serbi ta heqin dhe UEFA Emiratën. Kjo është një anë e medaljes, mbase mund të ndodhë krejt ana tjetër e medaljes. Ne shpresojmë që të ndodhë komplet tjetra. Ti nëse e qëtë nesër flamurin e Kosovës në Beograd, ta heqin, ta eliminojnë edhe UEFA të Emiratën. A mendon është rezultati i asaj që ka ndodhur do të vazhdojë të ndodhë, zotëri Argentin? Pa i qërë, gjyshë janë kalon një fjallë për shkote, ka menu për shtetit sërbë, kur gjë hajrë nuk pritet, apo kuptan. Kështu që une nuk po befasona shumë, me gjithat, unë më gëzan që në një kongres të UEFA, merë pjesë Republika e Kosovës, si shteti barabartë, me simbole, të cilat i ka siguru Fadil Vokri, që e përmeni Alindje, dhe ato duhet me përmen Ska qenë vetëm Fadil Vokri, kanë qenë shumë njerëz, gjenerata ndryshme. Them në kohën e Fadil Vokrit që kur ardhën punat e sepse nuk mund votimet, t'i mohojnë meritat gjithë atyre që kanë punu. e kemi kuptu që dy votat e fundit që kanë ardhë për shkejt të respektit që kanë pas Ndikimin që ka pas Vokri ka qenë i jashtëzakonshëm, që ta mohojmë. është një pikpyetje madhe, po t'ishte Agim Ademi, kryetar federate, a do të pranoheshim? Qëto po du me thonë? Mirë, ajo është hipotetike, gjithçka është hipotetike. Po du me thonë që ajo është, do me thonë, unë menoj që edhe me këtë potez, edhe me këtë pjesëmarrje, Agim Ademi e ka bon një hap për para, e ka levrit gurin pak për para, edhe pse pastaj u djek flamuri unë menoj që tashmë edhe Sërb ka fillu mu Pra është hapora. Ambientalizu me flamurin tonë, edhe pse pe djegin. Nesë, dhe dje kanë djegë flamurin shqiptar këto dy krenarën, tash pe djegin këto të Kosovës. Mirë, por një që duhet qenë si qertë. Mas sa kohë, Edhe politika. po shpresojmë që student zgjedhen një pushtet pak më të mirë, edhe nuk do të lanë djegin. Motoja kryesore e UEFA-s është respekt dhe kundër racizmit. Miliona para harxhën kundër këtyre dhe dje ajo çfarë ndodhi ishte racizëm. Në kongresin Pra, është më edhe të lartë UEFA-s. të futbollit të Kosovës, në zemër të kongresit dhe ai nuk e ngriti zërin. Pajtona edhe është tash koha shumë e mirë që kjo federat me ngrit një akus, me ngrit një ankesë. Në njoftimin që e publikoi dje, me kërku dënim, ka thënë që do të çojmë notë proteste ndaj kujt, ndaj Federatës Futbollit të Serbisë që ka lëshuar atë reagim. Mirë, me gjithatë përqenë të sinqert, po, kjo i ka ndodhur Kosovës, i ka ndodhur Federatës Futbollit të Kosovës, i ndodh edhe politikës kosovare, me gjithatë nuk duhet amnistuar këtu edhe UEFA që ka ndodhur në organizimin e saj, sepse fund të fundit karshi një gazetari si Arjen Sadiku u morën masat shumë shpejt vetëm se bëri simbolin e Shqiponis dy krenare. Është minore në krahasim me institucionet e flamurit fiks në kongresin e UEFA-s. Por kaq minore dhe u morë gjithë ky vendim ndaj teje dhe u sankcionove të morë leja për të hyrë në disa ndeshje të tjera, ndërkohë përballë një shtetit të Kosovës dhe gjithë atyre futbollistëve kaq të respektuar, sikur mbajnë gojë mbyllur. Por le të shohim se çka ndodh. Faleminderit Arjen Sadiku shumë që ishe këtu. Natyrisht duhet trajtuar në gjitha nuancat e saj gjithë që ka ndodhur. Arit, faleminderit shumë gjithashtu. Kjo rast ka thënë që futbolli është shumë më shumë se veç futboll. Ja, Dino na lindë edhe është gjithçka. Jo tjerë. Vërtet. Alo keni dyshive thonë. Ço voç po vjen me këtë. Edhe ky rast tregon se kjo Kosova Today, këto debatet nuk mungojnë kurrë dhe nuk dalin kurrë, andaj që në këtë moment